Protesta e 20 shkurti dominoi mesajin e liderit të opozitës Sali Berisha për mbështetësit e ti që o mblodhën si çdo mbrëmje në rrugën Mustafa Matohiti. Ish kryeministri theksoi se qytetarët që mbushën bulevardin treguan se opozita nuk është e izoluar. Si do ketë ftyre Dirama të mbaj ende peng me gjukatat e ti vull në partiz demokratike për Lulbraven? Si pas liderit të opozitës, nuk ka gjyqtar që mund të thotë se logoja e Partiz Demokratike i takon Lulzim Bashës pas protestës së djeshme. Keni par të gjithë makinerinë e propagandës e Edirams, disa nga mediat më të fuqishme të vendit, diplomat të korruptuar nga Rama, që kanë dashur të krijojnë ndjenjën e vetmis, ndjenjën e izolimit. Por miq, ju nuk jeni kur vetëm. Shqiptarët janë me ju, e pat vetë dje. Berisha përsëriti qëndrimin se zgjedhje me Edi Ramën kryeministër nuk mund të ketë duke kërkuar qeveri teknike. Qeveri teknike, me ty s'ka zgjedhje, ne jemi për zgjedhje, qeveri teknike, zgjedhje të lira. Ideja e qeverisë teknike është artikuluar disa herë nga PD gjatë 10 viteve në opozitë. Nga Lulzim Basha është kërkuar në çadrën e ngritur në pranverën e 2017-ës, Në 2019-ën, kur PD dogji mandatet e bojkotoi zgjedhjet, e tani po e kërkon edhe vet Berisha.